Gjatë dekadave të fundit, bota e modelëve është zhvilluar duke përfshirë njerëz të moshave, racave dhe për masave të ndryshme trupore. Por për Briana Maraj, themeluese e agjencisë Ne Flasim, kompanitë që operojnë në këtë fushë nuk e kanë përqafuar mjaftueshëm diversitetin. Ndaj në vitin 2012 ajo hapi një agjenci të sajën, pavarësisht skepticizmit. When I started We Speak, Kur fillova kujtoj shumë mirë reagimin e një kolege e cila më tha: "Kjo nuk do të funksionojë. Bordi juaj është gjithandej dhe askund. Te jeti shpërndar. Ekziston tashmë agjenci për modele të gjitha për masave." Por unë vazhdova të bëj atë që po bëj dhe thash: "Kjo nuk është agjenci për masa të mëdha trupore. Kjo na bashkon e na bën gëzojmë për njëra tjetrën." Where we all come together and celebrate each other. Sot ajo punon me mbi 130 modele të peshave të ndryshme trupore, të gjatësive, gjinisë, racave të ndryshme. Mes tyre ka modele me sindromën Down, ka nga ato me probleme të lëkurës dhe të gjitha kanë bërë përpara, duke dalë në kopertina revistash, në reklama e pasarela, çka u ka dhënë zë çështjeve që lidhen me barazinë të ndjerit pozitiv me trupin. Modelja me qendër në Washington, Daniel Sauter, thotë se kjo është koha e dur që diversiteti të institucionalizohet në industrinë e modës. Having more diverse models of all. Të kesh modele më të larmishme, në gjatësi, për masa trupore, forma, gjinia, po trasave të ndryshme është diçka që ka nisur të lulëzojë më shumë se kur. Starting to flourish more than it has ever been. Daniel Sauter thotë se janë rrjetet sociale ato që i kanë ndihmuar rekrutuesit të gjejnë modele të reja për fushatat reklamuese. Ajo thotë se fal blogut të saj në Instagram nisi karrierën duke u bashkuar në vitin 2014 një agjenci modelesh në Washington. Por disa modele tradicionale thonë se ato po kritikohen se po reklamojnë pritshmëri jo realiste. Vlada Roslakova është një nga modelet më të njohura ruse në perëndim. То есть сейчас я такая, какая есть. Kjo po krijon një problem të ri. Unë jam ashtu siç jam dhe tashmë njerëzit po më kritikojnë se po i bëj të tjerët të ndihen keq për trupin e tyre. Pra, unë jam fajtore thjesht sepse jam ajo që jam. Kjo është një çështje komplekse dhe e ngarkuare që sigurisht do doja të kishte një lloj ekuilibri. Очень странная, сложная тема. Disa sjellin si shembull vendimin e marrë nga kompania e njohur të brendshmeve Victoria's Secret për të mos punuar më me modele që kanë qenë prej kohësh pjesë e agjencisë, të cilat njeshin ndryshe si ëngjëjt e saj. I don't think that they should have canceled the angels. I think that they should have Mendoj se ata duhet kishin bërë një gjë më gjithëpërfshirëse, e ti kishin mbajtur ato. Victoria's Secret ka qenë gjithmonë shumë seksi. Pse të mos janë gjithë njerëzit seksi? Shikoni Fentin, për shembull, linjën e Rianës. Ata kanë bërë një punë fantastike me të gjitha përmasat dhe gjinitë. Of all sizes, all genders. Modelet e agjencisë Victoria's Secret tashmë variojnë nga aktoria Priyanka Chopra tek futbollistja profesioniste Megan Rapinoe. Мне что нравится тенденция сейчас модель. Më pëlqen prirja për të interesuar rreth personalitetit të modeles. Nuk ka të bëjë më me pamjen e bukur të tyre. Tashmë njerëzit duan të dinë më shumë rreth tyre dhe kjo është e mrekullueshme. Një industri në ndryshim në një kohë që po ndryshon.